Selam aleikum, mos gjendërohet në qofë se një njeri e përgojon një vla, apo diken prej njerëzve. Aja qonë kejtë se vapët përshkak se aji përgojon apo i ka bon gjibet. Ju lutëm një starim. Nëse si a qonë krejtë bëgji qonë. Përgojimi ashi ti grabit se vapët. Për ata Bedreddin, muhadithi, Bedreddin ibn Qema a thot me pas përgoju goja e me dikan e kishna përgoju babën temë. Mi pas bon gjibet dikujt i kisha bo babës temë. Pse? Tha se ja kishna dhonë bare se vapët babës temë. Hasan al-Basriu, kër i ka arë njoni, ka dhënë njoni po flet për ti, e thotë ecka, e ka im rejna, e ka mushën një pjatë me urma, ka dhënë qoja. Ka dhënë pse mëra? Ka dhënë vallaj, s'kish në diçka më të vlerëshme. Tha po, pse mi qonë ati që po të vendon, po të përgojon. Tha po, a ki gjithë mëra ma mirë të nejnë shtratin tanë, a i t'i jepë se vapë, të thotë në s'kish në shka mi dhënë, ta falem droj ata për këto se vapë që mi ka dhëru pa u lëudhë. Për këtë asi e leo të ndërshëm, kjo është gjua e cila ishlien se vapët, ta notën i badet në sabat përgojim edhe shkun të aqetri. Në atërëzën e qëtër kujtë. Për ata leo të ndërshëm njoni e përgojon të i bin haqaji. Haqaji ka qenë, haqaji ka qenë, haqaji. Kato, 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 prit, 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 prit. A bandi shka të banë? Ha? Hasan al-Basri u kia është njoni për ati kato prit pak. Ka thonë gjunoj ma i vogël në regjistrën tonë në akiret, a shumë ma i kërë se kejtë gjunoj të haqaji. Thapse? Ta pse? Se a the me gjunaj në tanë shkon gjenem, me gjunaj të haqajit nuk shkon gjenem. Me gabime të haqajit nuk shkon gjenem. Shkon gjenem me gjëvërshkak gjunave tua. Pra ata tha, një gjunan në kandarin tanë, ashtë ma e keqë se keqë gjunaj në kandarin e haqajit. Shko përmirë me haqajit. Erdhën e pitën Hasan al-Basriu, qka me ndonë ti për Muavijen dhe Aliun? A i boni konak 3 ditë, tha, ki e me nejtë alo? Tha, jo për shkoj, tha, po për gjigjën s'ma dhavë. Tha, hip ndejve të galzoj. Hip ndejve, tha, bani selam atilve, tilke ummetun kad khalet leha ma kesebet wale kum ma keseptum wale atus eluna amma kenu ja amelun. A është një ummet që i ka kalu, i ka morë meritët e vetë. Ju jeni një ummet që keni mu logarit për meritët e juaja, nuk keni mu pitë për Allahot për ato. Neve si kur advokat, Allahot ka me në pitë, po me një nabë. Pra ta ibn Temia bile ka folë për gjibetin, tha disa, të modernizuar fetar të cilët bëjnë gjibet. A që ki bëjnë gjibet? E pove miskini, subhanallah, kishtë eron këtë gjuna, kishtë bon këtë, ha? Edhe tha e paracesin se ki i devoqëm. Tha gjibetin në fond në tërthorazit. Pra ta e ka mojt një gjerot, sa më kujtohet kër ishmi në Kairo, gjibetit tërthorazit që ishtë bon, gjibetit tërthorazit bon që ishtë nuk. Merë keqë valla, sa mirë ishte për para, katastrofë ishte bo. Po shko më la përmisoj e këshilloj. A gjibet Allah u ka dhënë të bëjë. Kjo thët është një formë e gjibetit modernizuar. Ata të cilët, s'ko shumë pëto të mirë, s'kanë që mëron gjibet e rujnë gjuën këto. Mirë për i ven keqë shumë. Mi pasar keqë kishë bo do. Mi pasar keqë e kishë arë dhe kishë këshillu. Mi pasar keqë e kishë praktikuan formën dhe manirën e sunetit për nga merit Allah. Për ata kështu kanë vepru të portur. Allahu, Allahu, Allahu.